fushën politike, emrat të cilët antarësia e Partisë Demokratike i ka hedhur prej 2 vjetësh në koshin e saj me vot, kemi duhet të ndërgjegjësohemi tashmë siç u pa dhe sot që vula nuk është se ka kaluar ashtu siç është munduar të paraqes propaganda deri më tani e qeverisë që kaluar vula i ku vula. Vula, simbolet dhe Partia Demokratike është në dorën e antarësisë dhe atje ku është antarësia. Dhe Partia Demokratike e vërtet është ajo Parti Demokratike ku ka antarësinë dhe ku aderon antarësia saj prej 32 vjetësh me kryetar profesor doktor Sali Berishën. Ne kemi kërkuar sot të zbardhet sa më shpejt vendimi sotëm për të cilin ne do të ushtrojmë të drejtën ankimore në kas edhe më tej nëse është e mundur. Në koalicionin që ju do të keni për zgjedhjet vendore të 14 maj? Ajo i përket vendimarrjes së partisë. Faleminderit të gjithëve për sot.